Dhe jemi rikthyer në studio, vazhdoj të jem në fakt me profesor Gabor Scharioth i klinikës gjermane të Syrit. Doktor, një nga trajtimet e retinopatisë diabetike janë pikërisht injeksionet intravitreale. A janë të rrezikshme këto injeksione dhe a sjellin ato plotësisht shikimin në syrin e pacientit? Në vitin 2005 filluam të përdornim anti-vekf, injeksionin intravitreal për të trajtuar një sëmundje tjetër, të quajtur degenerimi makular i lidhur me moshën. Dhe pas kësaj, e përdorëm injeksionin intravitreal edhe për të trajtuar retinopatin diabetike. Dhe që prej asaj kohe, unë personalisht kam kryer mijëra injeksione dhe në mbar botën janë kryer miliona injeksione. All successful? Nothing is always successful, but Asgjë nuk është gjithmonë e suksesshme, por ajo që mund të them është se rreziku i komplikacioneve është minimal. Dhe nga ana tjetër, kemi shanse të mëdha të ngandalsojmë sëmundjen. Ta ndalojmë atë, madje në disa raste, sidomos kur e kapim sëmundjen në fazë të hershme, të përmirësojmë sërish edhe shikimin. once we catch the patient early in the disease to improve even the vision again. I see. Kemi dëgjuar gjithashtu të flitet edhe për lazerin si një nga trajtimet, edhe ju e përmendet në fakt në pjesën e parë të bisedës, një nga trajtimet alternative të retinopatisë diabetike. A siguron trajtimi me lazer pikërisht përmirësimin apo thjesht mos përkeqësimin e shikimit? Laser therapy, which is used now more than 30-40 years. Terapia me lazer, e cila tashmë ka rreth 30-35 vjet që përdoret në oftalmologji për trajtimin e retinopatisë diabetike, përdoret në fazat e avancuara të sëmundjes. Pacientët zakonisht kanë arritur tashmë pikën ku vetëm përmirësimi i kontrollit të diabetit nuk i kthen mbrapsht ndryshimet e retinës. Tashmë ka ndryshime serioze të retinës, të cilat përpiqemi t'i ndalojmë dhe t'i trajtojmë me anë të lazerit. And there are severe changes now in the retina, which we try to stop and to treat by laser. You should understand that the laser actually destroys part of the retina. Duhet të kuptoni që lazeri shkatron një pjesë të retinës në mënyrë që të ruaj pjesën tjetër të saj, dhe që të përmirësojë në këtë pjesë tjetër perfuzionin e retinës dhe të ngadalsojë sëmundjen. Zakonisht ne nuk përmirësojmë shikimin duke trajtuar pacientët me retinopati diabetike me anë të përdorimit të lazerit. Ne përpiqemi të ndalim sëmundjen, të ruajmë shikimin dhe të parandalojmë komplikime serioze të cilat mund të hasen nëse pacienti nuk është trajtuar siç duhet. If the patient is not properly treated. It happened over my career in the last 25-30 years that patients after a laser therapy. Gjatë karrierës time në këto 25-30 vitet e fundit, ka ndodhur që pacientët pasi nështrohen terapisë me lazer, ankohen se shikojnë më keq. Përveç disa komplikacioneve që mund të jenë tepër të rralla, kjo është një shenjë përparimi të mëtejshëm të sëmundjes. Dhe është e rëndësishme që doktori t'i shpjegojë pacientit përpara fillimit të terapisë se çfarë është terapia, cilat janë shanset dhe cilat janë pasojat. Një prej pasojave që duhet të trajtojmë në retinopatin diabetike proliferative me anë të lazerit është se ne trajtojmë një pjesë të madhe të retinës dhe pacientët ndjejnë një përkeqësim në shikim. Kjo nuk do të thotë se janë verbuar, por ndjejnë një përkeqësim i cili shkaktohet gjithashtu edhe nga vetë retinopatia diabetike. Por tek të gjithë këta pacient jemi vërtet në gjendje të stabilizojmë sëmundjen. Which is also caused by the diabetic retinopathy itself. But By the in illness. most patients we are really able to stabilize the disease. I see. Kur duhet, ne përmendëm ndërhyrjen me lazer, ndërkaq përmendëm edhe injeksionet pak më parë, por kur duhet të trajtohet me një ndërhyrje kirurgjikale një pacient që ka retinopati diabetike? A është më sigurt në efikasitet kjo ndërhyrje në krahasim me alternativat e tjera të trajtimit që përmendëm pak më parë? All these therapies have to be adapted to the stage of Të gjitha këto terapi duhet të përshtaten me fazën e sëmundjes, me kushtet e pacientit dhe gjithashtu me kushtet sociale. Për shembull, a është në gjendje pacienti që të vijë në mënyrë të përsëritur, apo ai jeton në zona rurale të largëta dhe udhëtimi është një problem? live in rural areas far away and traveling is a problem. Surgery turned out with the result of several studies performed in the Pas rezultateve të nxjerra nga studimet e kryera në dekadat e fundit, ka rezultuar se ndërhyrja kirurgjike ka përparësi, sidomos në retinopatin diabetike proliferative, pra në formën më të përparuar. Në fakt, është mundësia e vetme nëse pacienti ka gjakrjedhje intraokulare, e cila nuk kalon vetë, sepse ne nuk heqim vetëm trupin vitreal, por edhe gjakderdhjen që nuk kalon vetë. Dhe kjo është terapia e vetme që jemi në gjendje të bëjmë
për të hequr proliferimet e enëve të gjakut dhe ngushtimin e tyre, dhe për të trajtuar shkëputjen e retinës, që është një ndër komplikacionet më të rënda të retinopatisë diabetike. Kjo bëhet për të parandaluar fazat më të përparuara dhe komplikimet më serioze, të cilat në fund mund të çojnë jo vetëm tek verbimi. The more advanced stages, the more severe complications, which at the end can lead not just to blindness. Besoj ju bëni një ekzaminim të pacientit dhe pastaj vendosni për llojin e trajtimit që duhet të kryeni. Nuk është se i lihet në dëshirën apo në dorë të pacientit kjo gjë. No, after the diagnostics. Pas diagnostikimit, ne bëjmë një plan. Vendosim se cila është zgjedhja më e mirë për pacientin në bazë të njohurive që kemi. E diskutojmë gjithë të tillë me pacientin. Është e qartë që në botën e sotme, me internetin, me doktorin e internetit, mund të merret shumë informacion. Ka pacientë që mendojnë se janë të mirë arsimuar dhe duan t'i marrin vetë vendimet. There are patients, they think they are well educated and they want to make their own decision. So this has happened to you, right? It happened, of course. Ju ka ndodhur pra. And it was not always that we agreed. Sigurisht që ka ndodhur, dhe nuk është se kemi rënë dakord gjithmonë, por në fund kam qenë pothuajse gjithmonë i aftë për ta bindur pacientin. Dhe kjo është një çështje përvoje. Nuk jemi në burg. Unë nuk jam polic. Nuk mund ta detyroj pacientin që t'i nështrohet një terapie. Unë jap një këshill dhe shpresoj që të bëj gjithmonë zgjedhjen më të mirë për të ndihmuar pacientin. I should give an advice and I hope I make always the best choice and help our patients. E kuptoj. Cila është, doktor, prognoza e një pacienti diabetik që kryen ndërhyrjen kirurgjikale në sy? Dhe së fundmi, në rast se nuk vendos të operohet, le të themi për shkak të kostos së lartë që ka ndërhyrja, cilat mund të jenë pasojat e mëtejshme atëherë për këtë pacient? As I work in different countries, Meqense unë punoj në disa vende të Evropës, arrit të shoh dhe ndryshimet mes vendeve të ndryshme. Këto ndryshime varen edhe nga sistemi shëndetësor dhe edukimi i pacientit gjithashtu. And I see that here in the Balkans, where I work now for almost 15 years. Shikoj që këtu në Ballkan, ku punoj tashmë prej 15 vitesh, kemi më shumë raste të rënda të retinopatisë diabetike dhe sëmundjes së diabetit në sy. Pra, shohim faza më të avancuara këtu në raport për shembull me Gjermaninë dhe Hungarinë. Dhe këto janë faza që unë nuk i shihja zakonisht në këto vende rreth 20 vite më parë. I would say the most important is that the patient goes. Mendoj se gjëja më e rëndësishme është kontrolli rutinë që përmenda më lart. Një herë në vit, edhe kur personi nuk ka simptoma. Gjëja e dytë e rëndësishme është kontrolli i HbA1c-s, që duhet të jetë nën vlerën 7.5. Dhe pasi doktori jep një këshill për një terapi, edhe nëse nuk keni humbje shikimi apo simptoma, duhet bërë një diagnostikim i mirë. Dhe unë përmenda angiografinë fluorescenike dhe ekzaminimin OCT për shembull, jo vetëm shikimi i syrit me dritë. Done a fluorescein angiography and an OCT examination, for example, not just looking in the eye with the slit lamp, then the patient should follow. Pacienti duhet ndjekur, sepse nëse sëmundja në sy nuk është nën kontroll, mund të sjellë komplikacione të rënda. Dhe në fund, rrezikun e verbrisë së përhershme, e madje edhe më keq. Mund të ndodhë verbri e shoqëruar me dhimbje në sy. Dhe në çdo rrethan, duhet të përpiqemi që të parandalojmë arritjen e kësaj faze, cila është e pakthyeshme dhe në këto raste, as doktori më i mirë në botë nuk e ndihmon dot më pacientin. That we get to such a stage where it's not reversible, where even the best doctor in the world cannot help anymore the patient. Doktor, ju sapo thatë që në këto 15 vite eksperiencë që punoni pra në Ballkan, ju keni parë fazë të avancuar të retinopatisë diabetike pra në vendet tona. E keni ide pse ndodh kjo? I think it's multifactorial. Mendoj që ka disa faktorë. Njëri prej tyre është ushqyerit. Vëres se në vendet jugore ndoshta preferohen më shumë ëmbëlsira se në vendet veriore. Është edhe çështje edukimi. Doktorët duhet të edukohen që ta dërgojnë pacientin tek oftalmologu një herë në vit për një kontroll të specializuar. Dhe pacienti duhet të edukohet që të marrë njohuri rreth diabetit dhe si ta trajtojë atë, sa shpesh duhet të shkojë te doktori. Është pra edhe një çështje edukimi, por duhet dhe që pacientët t'i besojnë doktorëve të tyre, gjë e cila është edhe pjesë e sistemit shëndetësor që keni. It's a question also about education that patients trust their doctors. And this is also part of the healthcare system.
You have in some countries where almost everything is covered. Në disa vende, pothuajse gjithçka është mbuluar nga sigurimet. Jo gjithçka, as në Gjermani. Ndërsa në vende të tjera, vetëm një pjesë e trajtimeve dhe diagnostikimeve mbulohet nga sistemi kujdesit shëndetësor, ndërsa një pjesë tjetër duhet paguar nga vetë pacienti. And it's also in some countries the lack of specialists. So here in the Balkans Në disa vende kemi edhe mungesë specialistësh. Këtu në Ballkan, ku historia me kirurgët e retinës është e vjetër, kemi edhe një hezitim për të kaluar në kirurgjinë moderne të retinës dhe kemi mungesë specialistësh retinopatie apo kirurgësh retinopatie. And there is a lack of retina specialists and especially of vitreoretinal surgeons. Faleminderit doktor, faleminderit për gjitha shpjegimet. Thank you for all the explanations. Faleminderit për mundësinë që më dhat për të qenë këtu. E falenderojmë doktorin dhe kemi mbritur në momentin për të parë së bashku rubrikën Live Medicine. Është një ndërhyrje kirurgjikale tek një pacient që ka pikërisht dëmtime të retinës nga diabeti dhe natyrisht ndërhyrja është kryer në klinikën gjermane të Syrit. E shohim bashkë.